Për mua është ka pas sasit mirë. Kush? Komunizmi. Ja, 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 ja. Pse? Ja, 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 ja. Deri në vitin 65, 69, 70 ma, ne ishim me rusët. Po kallëk kishin neve. Hikur rusët edhe kinezi, ke kinezi u bëmi qikësi ma mirë, qikësi ma ashtu. Por edhe ca aparatura kene eva të njekësisë, unë ato shikojshë, se unë vendet të tjerë nuk i dishtë si janë. Edhe por atë që ne bëshim, që shikojshim zemër, që bëshim operacion. Po, disa operacion në bëjmë të, disa i qonim jashtë. Kena pas bëha të operacionin duktus botali, ato finë që kanë buzën e zezë, nëjtë e zezë, asho. Edhe ajo doktori, Petrit Gaqa, i ndritë shpirti, jara, pëllalemin, ati aja, aji profesor i shkëllqyëshme. Vjen me qakur e kujtoj, aki mirë. Po se kishtë mundësi të shkrete, s'kishin. Po aja ashtu me ato, bënte, bënte, operante, si do mos fmit. Ka qenë një djallë nga lushnja, shpirti nënës. Edhe operu e o bo mirë, edhe ku erdhe pasta ishte dhe, na pruni fiqin edhe. I kam mbledh ke bakë dhe kam pruhë dhe se unë jam shëruar shpirtin unës edhe shkon të në shkollë. E shkatroj, i hoqë i manin, i shkoqë i fenë, i hoqë i gjitha, një i qëfare. Një i qëfare, asë gjo. Vetëm ne këshim frikë për gjithë shka, në slisëm do të një fjallë, këshim frikë me folë. Se nuk dishim kushos për unë, se ishim bo gjithë. Shkoshin dëftesh në të qarë bojta. Pash, nga 11 vjetë që kom qenë kur kom shku ke gjamia kokonot, se shkoshin gjamin e shdo të gjuma. Edhe në Ramazan në shkoshim, por pastaj, si të fjallër, unë bëllë në shkoshim ma, edhe me të pavësu mirë. Po, këte El Fatihan dhe Kurvollahun dhe Keferin, këto i dishim dhe i bëshim, faqim me prindët që shkoshim atje. Po në një Ramazanat në kadrët ato në prunë aty një tubecu, kisha një fia floku mrena, është e pejgamberi së damë të në to, edhe në shkumë gjithë me rratë, me qëtësi, gjithë të e po dhe të hikë. Unë atë e maj mendë për ditën më të lumë të time. Pasaj si të thashë, u mëllën dhe sënërë. Dy herë u dënova, pëse më thashë një herë thashë për Zotin, nuk e kam borën këtë punë, ato më të nunë. Edhe i herë tjetëra e kuptun që ne agjërojshim, ishte Ramazanë dhe në dërnun. Po, duke qenë se të dyja ishim punojse shumë të mira, edhe ajo punëtoria dhe unë, të dyja ishim shumë punojse të mira, ato neve në kritikun kështë me goj, edhe nuk morën masa ndërshkuse. Ku punojeti? Në spital nëmër një, kardiologi. Që ke qenë? Oh, që kem qenë. Kam qenë kërëfemjeri e kardiologisë. Në vitet? O, që ka viti, kam fillu punë që në vitin 59, e kam dalë 94 nga puna. Kam përnu atje. Aty ku kam hyrë ditë në parë, kam dalë ditë në fundë nga puna. Asë njëherë nuk më kanë transferu kërkundi, kërkundi, vetën se më kanë rritë postë, më kanë rritë, më kanë rritë, më kanë rritë. Në Tiran? Në Tiran, atje. Zdo fest që bësh, unë me epshin fleta nderi, fillimisht në epshin lek, me epshin lek. Pas të johoqin lekët, në ipshin fleta nderi, mas të në ipshin medalje, edhe të ashtë në 2012, më prapë në dekorunë. E para, latë lirë që ti të punësh, që profesioni ke e punon? Ata që dhe me punu, punon. Kush është punëtor, në këtë sistem është fituar. Kush është dëmbella? Ata e dëmbella të rrishin, ma mirë se gjithë kanë edhe. U hapën gjamiat, kishat, gjitha, u hapën shkolla për me mësu, u hapën ashtu që thonë shoqata që në mësunëm. U bom njërës të mamë.